Sipas të dhënave preliminare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, garen pa balotazh e fitoi në 3 komuna Lëvizja Vetvendosje. Ajo triumfoi në Podujev, Kameniz dhe Shtime. 3 komuna pa balotazh i fitoi edhe Partia Demokratike e Kosovës. Fjala është për Ferizajn, Skënderajn, Hani Elezit. Lidhja Demokratike e Kosovës fitoi në 2 komuna, në Lipjan dhe Istog. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës e siguroi fitoren në Deçan, ndërkaq Nisma në Malishev. Në Mamush fitoi kandidati për kryetari i Partisë Demokratike Turke të Kosovës, ndërsa lista Ramiz Ladrovsit siguroi fitoren në Drenas. Ndërkaq lista serbe fitoi në 9 komunat e banuara me shumicë serbe, ndërsa në Klokot prin, por shkon në balotazh me Unitetin Kombëtar Serb. Kur jemi të Partitë Lëvizja Vetvendosi do të garojë në balotazh në 12 komuna të tjera. Në 2 prej tyre u rendit e para, më saktë në Gjilan dhe Fushë Kosovë. Ndërsa në 10 komuna kandidatët e Lëvizjes Vetvendosje për kryetari janë të dytët me vota. Balotazhin si të dytët VV-ja ka siguruar në Prizren, Gjakov, Pej, Prishtinë, Mitrovic, Obiliq, Kaçanik, Rahovec, Viti, Vushtre. Në balotazh do të garojë në 9 komuna Lidhja Demokratike e Kosovës. Në 6 komuna ajo u radhit e para, siç është rasti me Prishtinën, Dragashin, Jonikun, Obiliqin, Pejën dhe Vitin. Ndërsa në 3 të tjera Lidhja Demokratike e Kosovës shkon si e dyta. Fjala është për Suharekën, Gjilanin dhe Fushë Kosovën. Ndërkaq Partia Demokratike e Kosovës do të garojë në balotazh në 6 komuna, prej të cilave në 4 u radhit e para. Komunat ku PDK-ja shkon si e para në balotazh janë Prizreni, Kaçaniku, Mitrovica dhe Vushtreja. Ndërsa në 2 komuna PDK-ja shkon si e dyta. Fjala është për Klinën dhe Dragashin. Në 5 komuna do të garojë në balotazh edhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, ku në 4 u radhit e para. E para AK-ja doli në Rahovec, Suharek, Gjakov dhe Klin, ndërsa në Jonik është e dyta. Dhe për fund lista serbe ka fituar pa balotazh në Mitrovic të Veriut, Zveçan, Zubin Potok, Leposavić, Novobërd, Shtërps, Graçaniz, Ranilug dhe Partesh, kurse në Klokot shkon në balotazh.